Oborri është i mbushur me dru, por këto lëndjekse familja i Strefi i bleu, anise nga Bajgora e Mitrovicës ku jetojnë, i ka në afër pyjet që mund t'i presin. Elhame i Strefi thot se nuk e lejoj të birin të rezikoj në pyll. Ja dhe e kom bli. Se? Se kom li unë djolle me më shkomalë se jem tur që pëmytet. Por vite më parë, të vëllane e Elhames nuk kishte kusht të ndalonte që të shkonte në malet e Kaçandollit t'i priste drut për shitje. Edhe për pasoj, në një nga ditët, a i më nuk u këthyje i gjallë nga atje. A i ka i gro traktorit, e ka drejë dhe traktorin të pështë edhe hi në rudhë edhe mytë. Kësaj gruaje, traktori me dru, janë byti edhe dy djemë të vëllau të saj. E ka nëzonë traktori rrët e modhe edhe ka mytë. E tjetëri? Tjetëri ka vje me dru. Qështë ka mytë? Ato, asë ka nëzonë traktori, asë kërgjë veç, më matje në mazë veshe ka prikë një dru edhe tikë. Në këtë zonë, shumë banor kanë fat të njëjtë si familja e Elhames. Shumë ka bëllë, ande. Që mas pori katër ata miqë të miju ndikë, pe traktura, që shto përduhet zëgëri për shtjenë, sa, për që kur kush shko. Burri i saj, Hamdiu, kujton se mjetet me cila djemë të këtyre fshatrave më syn malet për të fituar bukën e gojës janë të vjetra, derisa tereni është fort i papërshtatshëm. Po jo dhe ata me konë të mirë të kushishet, veç ata të këqit për i shesin, e me që ata e sajtë po kanë por ata, mi ble për shemëll të ri. Me traktor në malë, së fundi umbyt edhe Granit Begu. 21 vjeçari humbi jetën në mëngjesin e së mërkurës, u rrokullis në Kaçandoll. Varrimi i tij u bë pas ditën e së entes.